Isha bole. Isha bole. Por e, ti je blogger fashion? Po, fashion blogger. Fashion blogger. Qëti dhe gjeme e dua sportin? Po, San Siro më duhet. San Siro? Po. Sekreti? Dale, dale. Dori sekreti? Kush do fitoj, do shkoj në San Siro? Po. Milano? Po, të bukura. O, zot, i bjena njonit prej lasi, o, zot.